Përshëndetje. Unë jam Elisa dhe sot do të mësojmë për contractions. Contractions në shqip janë shkurtime. Në gjuhën angleze dhe më shpesh herë mund të ndeshemi me shkurtime të cilat janë disa mos përdorimi disa zanoreve dhe zëvendësimi tyre me apostrof në përfjalë të caktuara. Ne sot të shohim se si përdorim këto apostrofe nëpërmjet foljeve që kemi mësuar deri tani, që janë folja to be, to do and to have. Do të thënë folja jam, bëj dhe kam. Shpeshherë këto contractions ose këto shkurtime do t'i hasni si në të folur, si në të shkruar të gjuhës angleze dhe janë shumë të përhapura, shumë të përdorshme me përjashtim të rasteve na duhet të përdorim gjuhën formale ose gjuhën zyrtare. Në të tjera raste është e ndaluar dhe e rekomanduarshme që mos të përdorim contractions. Në raste të tjera janë shumë të përdorshme dhe gjeni përdorim shumë të gjerë në anglisht. Fillojmë me foljen to be, me foljen jam. Shumë se si shkurtohet gjatë zgjedhjes së saj. Ne e kemi mësuar në present simple dhe do të vazhdojmë në të njëjtën formë. E kemi mësuar foljen jam që zgjedhohet I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, dhe they are. Kjo është ajo që kemi mësuar. Ndërsa contractions bëhen I, your, his, she is, it's, we're, you're, dhe they're. Këto janë contractions for his, she's, the it's, he's, the it's. Shpeshër në të dëgjuar mund të ngatrohen edhe me përemra pronor. His, the it's. Shkruhen pak ndryshe në rast me his, edhe unë bashkuar të që tashin e dhe juve, kemi his në si folja jam, edhe si përemër pronor kemi his, i ti. Dhe e me japim me një shambull, do më thënë përemër pronor për japim të njësa për sjarin, por që pa tjetër në një video tjetër të ta shpjegojmë se si funksionojnë përemër pronor. He is Jack, për shambull. A jërë Jacku? Në si përemër pronor kemi his book, për shambull. Libri i ti. Në tingull, si që ta shpingëla një soj, por që duhet vëmre që farë vjen pasi temi përemri, ose përemri pronor, ose përemri bashkë me folje në rastin e parë. Duhet të rekne një pak vigjilen në të tila raste, në mënyrë që të kuptojmë dalimin midis përemri pronor dhe përemri kur është i shëqëruar me folje në jam. Ok, vazhdojmë me folje du, për parë se vazhdojmë me folje du, forma negative dhe njëra pyetëse e to be nuk kemi contractions, do më thënë shkurtimin do të vetëm në affirmative, në mënyrën pozitive. Të folja to do, shkurtimin ose contraction e kemi vetëm në negative, edhe kjo përdoret edhe si folje ndimëse pasaj, edhe si folje kryesore, edhe si folje ndimëse. I do not, rikujtojmë një herë se i kemi mësuar në fillim, I do not, you do not, he does not, she does not, he does not, we do not, you do not, then they do not. Si contraction, si forma shkurtuar, kemi I don't, you don't, he doesn't, she doesn't, it doesn't, we don't, you don't, then they don't. Për të rikujtuar edhe një herë, foljen të duhet kemi marrë edhe me contractionin në video që kemi shpjeguar foljen të duhet, por për të rikujtuar ndryshimi në present simple, pra në kohën e dashmen, do të vetëm në vetën e vetë një njës të he, she, it, që bën doesn't. Vetët e tjera, si në njës e të më shumës, janë don't, janë njësoj, pra në ndryshon. Kajnë të folja to have, të folja come. Ndryshe nga folja to be edhe nga folja to do, nga folja jam edhe nga folja voj, folja to have, në formën e saj të shkurtuar, e përdorim vetëm në rastet kur e përdorim si folje ndimëse.
Në folje, kur është koncentruar si folje kryesore, atëherë përdorim formën e plotë të saj, pa e shkurtuar. Kështu që në formën e plotë të saj kemi I have, you have, he has, she has, it has, we have, you have, dhe they have. Në rastin e shkurtimit, gjithmonë këtu pas shkurtimit duhet të kemi një folje ndihmëse. Në fakt, duhet të kemi një folje kryesore, kjo është përmendur si folje ndihmëse. I've, you've, his, she's, it's, we've, you've, and they've. Në formën negative, përpara se të shkojmë tek forma negative, këtu kemi të njëjtin shkurtim siç kemi tek folja jam. Por siç e thash, më shihni që ndonë se pas foljes kam ne kemi një folje ndihmëse. Një folje me kuptim të plotë. Pra, he's been abroad. Për shembull, ai ka qenë jashtë shtetit. Në këtë rast e kemi me fol si folje kam shkurtimin këtu. Si folje to be, sepse shoqërohet nga një folje ndihmëse. Në këtë rast mund ta përdorim foljen to have. Në rastin kur është negative, përdorim I haven't, you haven't, he hasn't, she hasn't, it hasn't, we haven't, you haven't, dhe they haven't. Edhe forma e plotë është I have not, you have not, he has not, she has not, it has not, we have not, you have not, dhe they have not. Dhe më thëmë, oja që supozohet ishte, kjo është forma e plotë, have not, oja bie, dhe të temi, dhe më bëhet, zëvëndësojnë dhe apostrof, me apostrofi, dhe më bëhet, haven't. Kështu mund të formojnë contractions, shkurtime. Kjo është videoja edhe për ditën e sotme, shpresoj që t'ju kemi ndihmuar sa të pak, t'ju kemi refreskuar, gjithashtu një orë që kemi mësuar deri tani. Dhe nëse keni kërkesa për videot e ardhshme, ju lutem na shkruani.